Një sherë ka ndodhur në oborin mbretëror ku Prinz Leka është konfliktuar me Elia Zaharia dhe ish vjerin e ti. Incidenti ka ndodhur ditën e djeshme kur princi ka shkuar dhe ka takuar vajzën e ti, teksa aty është përballur me babain e Elias. Sherri mes tyre ka përfunduar në dyert e policisë pasi të dyja palët kanë bërë denoncim dhe kanë kërkuar urdhër mbrojtje. Në rrjet është publikuar dhe një video nga përplasja e Zaharias me princin. Në video shihet Elia Zaharia e përlotur dhe e revoltuar, duke goditur dhe duke i kërkuar llogari Prinz Lekës se ka dhunuar babain e saj të moshuar. Më tej ajo e akuzon princin se ka mashtruar shqiptarët me diploma falso, pasi siç shprehet ajo ka vetëm 4 klas shkoll. Ti prekës më dorë prindin tim që t'ka dash në buk. Prinz, nuk më prek asnjë që në. Ti ke prekur me dorë babin tim. I ke gjuar për babin. Mama, Elia, Elia. Sa të vi hiç babin. Pas ke prek. I ke gjuar për babin tim 70 vjeç. Elia. Ti po më dorë. I ke gjuar për babin tim. Të prekësh ti me dorë prindin tim që t'ka valur në buk. Të hapësh ti babin tim. Au. Nu do të zoi me gjysht ty, pasë t'i ka ndorë, diploma t'i ke falsifikuar. Gjyshe, Elia, Elia, Elia. Ki ke të shtetit qiptar që ke për shkoll, ki s'ke shkoll, ti e për shkoll, ke vetëm 4 klas shkoll. Elia, 4 klas shkoll.